drejt juve dhe punën tuaj si gazetar, por dhe gjithë punonjësve të medias. Atëherë jam këtu para jush për t'ju shpjeguar depozitimin e fundit që kam bërë në parlament, një projekt ligji që synon ndryshimin e kodit penal të Shqipërisë, duke rritur dënimet për ata që kanosin gazetarët, për ata që dhunojnë gazetarët, për ata që plagosin gazetarët apo më tutje për vrasjet e gazetarëve, duke uruar që kjo e fundit mos ndodhi kurrë. Dënimet janë klasifikuar si dënime për shkak të detyrës dhe klasifikohen me të njëjtën ashpërsi si ato të kryera ndaj punonjësit policisë shtetit apo ndaj mjekut. Pasi që gazetarët sot, për shkak edhe të retorikës së fuqishme kundra gazetarëve që përdor kryeministri Rama, duke i cilësuar ata si kazan, duke cilësuar mediat e kapura, duke i çuar në riedukim, duke përdorur këto terma të cilat nxisin dhunë, të cilat nxisin urrejtje, kanë rritur edhe rastet e dhunimeve të gazetarëve. Vetëm ditët e fundit kemi disa raste ku gazetarët janë dhunuar, gazetarët e raporteve, gazetarët e emisionit Fix Fare dhe gazetarë të tjerë, të cilët marrin mesazhe kërcënuese apo kanosen gjatë kryes funksionave të tyre si gazetar. Mos të harrojmë që punonjësit e media, që nga fotoreporteri, kameramanët, gazetarët, gjithë vënë dhe jetën e tyre në rrezik shpeshherë për të raportuar lajmin, për qenë atje ku ndodh lajmi 24 orë. Ju e keni parë se si kanë raportuar kolegët tuaj, por dhe ju vetë nga zonat e tërmetit, në ditët e fushatave elektorale, ku do në çdo cep sa herë që ka një ngjarje. Dhe raportimet e tyre, sidomos kur bëhet fjalë edhe për emisionet investigative, janë të gjitha në shërbim të zbardhjes së të vërtetës, në shërbim të interesit publik. Dhe ky është një mision, dhe për aqkohë sa gazetari është duke kryer një mision, dhe për këtë mision fisnik që bën ndaj qytetarëve, merr edhe kërcënimet, merr edhe kanosjen, merr edhe dhunimin, atëherë ashpërsia duhet të jetë maksimale. Konkretisht, unë kam propozuar ndryshimin e nenit goditje për shkak të detyrës, duke futur nenin 137, duke futur këtë paragraf. Kur kjo vepër kryhet ndaj gazetarit, operatorit, fotoreporterit apo punonjësit mediave, për shkak të veprimtarisë tij dhe kur cilësitë e personit janë të dukshme ose të njohura, dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Gjithashtu, ndryshimin e nenit 138, i titulluar kanosja për shkak të detyrës, kushtohet. Kur kjo vepër kryhet ndaj gazetarit, operatorit, fotoreporterit apo punonjësit të mediave, për shkak të veprimtarive të tij dhe kur cilësitë e personit janë të dukshme ose të njohura, dënohet me burgim nga 1 deri në 3 vjet. Këto janë dy ndryshimet të cilat unë kam depozituar në kuvend. Uroj shumë e para që si ndryshimet e tjera që kemi depozituar të shqyrtohen, fillimisht sepse ne jemi duke hasur këto kohë vështirësi për shqyrtimin, pra për futjen në agjendën parlamentare, për diskutimin e tyre në komisione, në mënyrë të tillë që edhe qytetarët ta dëgjojnë, por edhe deputetët të shprehin mendimet e tyre pro edhe kundër. Ne nuk imponojmë dot kartonat, ne nuk imponojmë dot votat, por ama ne duhet që të kërkojmë zbatimin e rregullores, që një projekt ligj që ne depozitojmë atje të mund të shqyrtohet dhe të mund të diskutohet për interesin publik. Dhe uroj shumë që ky mos ngelet sa më gjatë në sirtaret e parlamentit, por të diskutohet dhe sigurisht të votohet pro, sepse nuk ka të bëj as për majtas, as për djathtas, nuk ka të bëj për shase politike, por lidhet me një veprimtari që është shumë e rëndësishme me pushtetin e 4, me sigurin e gazetarëve, të fotoreporterve dhe të punojësve të media. Ju faleminderit, kënaqësi.